Të ndëruar qytetarë të Republikës së Kosovës, e ndëruar komuniteti im Ashkali, ku do të jeni në Kosovë e diasporë. Së pari urime festa 17 shkurt ditës së pavarësisë së Republikës së Kosovës, po ashtu urime edhe dita nacionale, ditë e madhe flamurit kombëtar të komunitetit Ashkali, ku do të jeni urime. Besoj dhe shpresoj që këtë ditë na gjenë sa më të bashkuar dhe sa më të përfaqësuar me një jetë më të mirë që në vitet e ardhshme dhe në këto vite që jemi duke kaluar se të gjithë së bashku me shumë ballafaqime të ndryshme sociale ekonomike, shpresoj që vitet e ardhshme le të kemi përfaqësim më të drejtë dhe më të mirë në gjithë Republikën e Kosovës, po ashtu edhe rajon. Uroj që këtë ditë le të jetë festë në familjet tuaja dhe në të gjithë trojet tona kudo që gjinden komuniteti ynë Ashkali.